Një prej çështjeve që u diskutua pas ditën e kësaj të premteje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ishte kërkesa e Partisë Demokratike për të hedhur poshtë vendimin e Komitetit të Ekspertëve, i cili vendosi që të gjithë personat që hynë nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia të karantinohen për 2 javë. Komisioneri Ilirian Celibashi vlerëson se vendimi i ministrisë është jashtë kompetencës së tij, duke theksuar se është vetëm kompetencë e saj. Ai vendosi t'ia përcjellë kërkesën menjëherë Ministrisë së Shëndetësisë si organi publik kompetent për ta shqyrtuar këtë kërkesë, duke mos marrë asnjë vendim. Është qartë si kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ndaj për sa më sipër, komisioneri shtetëror i zgjedhur vlerëson se çështja në fjalë është jashtë kompetencës së tij lëndore, është kompetencë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Prandaj në këto kushte, në përputhje edhe me parashikimet e nenit 24, mungesa e kompetencës të kodit procedurave administrative të Republikës së Shqipërisë, komisioneri shtetëror vendos t'ia përcjell kërkesën menjëherë Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale si organi publik kompetent për ta shqyrtuar këtë kërkesë dhe duke e njoftuar kërkuesin. Përfaqësuesi i PD-s u shpreh se kërkesa e tyre është e lishme dhe se ky vendim ka prapavi politike, që qytetarët të mos votojnë të dielën më 25 prill. Mendojmë se kjo është tërësisht politike dhe me një prapavi të qartë për të impaktuar direkt zgjedhjet dhe rezultatin zgjedhor, duke mos i lejuar këta shtetas që të arrinë të votojnë. Ndërsa përfaqësuesi i PS-së e konsideroi të drejt vendimin e Komitetit të Ekspertëve duke theksuar se KQZ-ja nuk ka lidhje me këtë çështje dhe s'ka kompetencë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka lidhje fare me objektin e kërkimit. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ankohen vendimet e komisioneve të administrimit zgjedhor, aktet që kanë bërë me zgjedhjet, por ky vendim i komisionit teknik që ka vendosur që periudhë të karantinë 2 javore të shtetasve që vinë nga Greqia, Maqedonia, nuk ka lidhje fare me objektin dhe me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ky është një vendim i marrë nga organet kompetente për sa i përket situatës pandemisë. Ata kanë vlerësuar situatën si që kanë vlerësuar gjatë gjithë vitit dhe besoj vendimarja e tyre nuk është objekt ankimi në këtë institucion.